vinte, do vinte shpi, do me rrinte, do me bënte sytë fëmive. Lere që më thojnë mu kunatat që e ka vra vedin. Na lete pa bukë, pa kurgjo, se ne kemi qenë, jo une, po dhe fëmijët e mi kemi qenë për psikolog. Që kaq dhunë fizike ka ushtruar ai ndaj jush? Dhunë fizike, tu na vu dhe kamera në mshefte në shpi, zotëria, dhe unë pa di gja hiq, dhe çdo gjë që të bëte në shpi, ai do i shikonte në telefonit. Të ruante në shpi? Pa. Dhe 2 muaj para ai mu mi bëri gati rrobat, se ka ndodhur dy herë kjo gjë, kjo është e dyta, e? Mi bëri gati rrobat për me më hedh jashtë, mi hodhi rrobat në bërë. Nuk ikja, sepse e kisha edhe një fëmijë me te, tash pse duhet bëhem, pse duhet ndahem prap? Kur unë shkatrova një familje, për me kenë me ty dhe ti të ma shpërblesh mu kështu.